Në momenti më i hidhur i 2019-ës, jo veç për mu, për nështë apërkesh shqiptartë, është tragedia që në ndodhe të tërmetin Shqipni. Që që e kena përjetu krejt shqiptartë, ku do që janë, jo veç në troje tona, për edhe që janë për diasporë, dhe në fund të Amerikës, atje ku do që ofshin, e kam përjetu rëndë dhe jena solidarizu që me thonë me Shqipni në bashkë. Kjo nuk është rastësisht, pse shumica një pjesë në Shqipni më kanë pyet ose më ne thon janë çudit pse ka shumë bani po neve, na gjithmonë kena bo. Unë në intervistë kur më kanë në Shqipni me Elvisën e tha pse kjo dashni e madhe, thash po na ju kena dashur edhe pa ju pa kur. Kështu që na Shqipninë kena dashur unë për veti në vitin 2004 në ekskurzion për El Parkun më shkuën në Shqipni, kështu që ta shkoj 2-3 herë njëoft ndoshta. Ama Shqipninë domethënë kena dashur gjithmonë. Jo veç në fatkeqësi po edhe për të mirë. Kështu që kjo është e keqja që na ka ndodhur si popull në përgjithësi, po është një sprovë që na ka bashku, edhe shpresoj që në të ardhmen mos më pas, edhe pse Termeti është punë e Zotit, nuk ka punë e jon, po mos më pas fatkeqësina të ndryshme që mos më pas viktima fjala. Sa i përket çka vjen prej Zotit, thotë mirë se vjen, kështu që fatkeqësia është kjo, po jemi solidarizuar bashkë me ta, e kemi bërë ato çka kemi mujt me bëllë, besoj që kemi me bëllë në të ardhmen, po sidoqoftë që të jetë, ish prej ngushëllime këtë familjarëve që kanë hub. Të afërmit e tyre që kanë ndru jetë, Zoti mëshiroft, ata që janë lënduar, që janë kanë pasur mundja të ndryshme në atë kohë, Zoti shëroft, neve Zoti na ndihmoft, na forcoft që më kanë bash gjithmonë, jo veç me ratë Termeti më kanë bashkuar, por më kanë bashkuar edhe për çef, jo veç për fatkeqësina. Momente më i bukur 2019. Unë më thonë që çdo vit ka momente të bukura, po çka më cek në vitin 2019 është projektet edhe kanë kur i realizoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Si dhe mos të haroj edhe momente të mira në kur presin, do me thonë, ata që e kanë ditën më të rëndësishme të në martesën, edhe kur më japim lavdrata ose komplimentet të ndryshme, të në momentet të mira që unë i përjetoj bashkë me ata. Momenti më i hidhur. Së më thonë që ka momente të hidhura, as nuk ka pas në 2019, po çka moj në shta me qujtë pak e zë një moment të hidhur, qofse nuk moj me realizu diçka që unë du, me qenë se dhe pse çka kom dashtë kom realizu, po ato moj me qujtë momente pak të hidhura në realizimin e punve apo dëshirave që kom pas në 2019. Momente më i bukur për mu ka qenë ardhja dy fëmijëve të mi në jetë. Ai ka qenë domethënë momenti më i mirë që kam përjetuar. Për vitin 2019 s'ka pas shumë bakshesh. Jo, s'kam pas ndaj moment i dhënë ose diçka, për fat mirë, vetëm të mira. Nuk di qa kisha mujtë me vequ prej viti 2019, sepse viti 2019 ka qenë mjafti mirë dhe mjafti sukseshëm për mu, përveç që mëj me vequ, jo marrë ma shumë me muziken e vjetër, me muziken popullore dhe njerëzit e kanë pranu shumë mirë këtë fakt, edhe mendoj që kjo është një sukses mjafti mirë i këti viti që po e lëm pasë. Momenti ma i hidhur, besoj nuk jo me para rasti i tërmeti që ndodhi në Shqipëri edhe me të vërtit nga ka prejkë shumë, po momenti ma i hidhur për mu personalisht ka qenë që këto kote e fundit kam qenë shumë keq prej fytit, shumë keq me grip, gjithë kohës jëm konë me antibiotik edhe kom pas shumë frikë, po shqyqër Zotit po i te i kalojmë këgja mirë. Momenti më i bukur për vitin 2019 është në planin biznisor ose drejtimin e punës, sepse në vitin 2019 janë realizu dy bashkëpunime shumë të rëndësishme për grupin TNT. Realisht ka ndodhur mas pari rikthimi i grupit, pastaj e bënëm dy bashkëpunime shumë, besoj që janë qëllume, kanë kënë të ndëgju, i pari është me Kapital T, i dyti me Luana Vjollcën. Dhe më thonë, ka qenë një sukses shumë i madhë për grupin. Suksesi edhe ma i madhë është që i familjen me pas shumë shërhat, po mënej që shëndetje është mbi të gjitha. Ka që kisha me thonë për 2019, për suksese edhe për momentet bukra.
Nuk kam pas shumë momente të tillë në vitin 2019, kështu që këtë pyetje veç mujme ka përcyer edhe më uru 2020 njerëzve që të kenë sa më shumë fat dhe shëndet në jetë. Momentet bukura, në fakt, kam pasur shumë ashtu si edhe vitet e tjera, po momentet më të bukura të miat janë kur jam bashkë me familjen, me qënë se një kod gjatë jam largë. Kështu që kur mblidhemi për festa familjare, atëre janë momentet më të bukura të miat, kur takoj prindrit, vlezrit dhe gjithë familjen time të ngushtë, kuptohet. Momenti më i hidhur dihet për gjithë shqiptarët kush është si vjet është tërmeti që shkaktoi jo vetëm viktima por dhe shumë dëme dhe ngushëllime të gjitha atyre që kanë humbur të afërmit. Ka qenë një ndër momentet e mia më të vështira, e kam përjetuar shumë keq sepse dhe familja ime dihet që janë durrës, domethënë kam goxha edhe nga fisi, edhe shoqëri, edhe miqësi durrës, kështu që ka qenë domethënë një javë e mbushur me shumë pikëllim edhe çdo moment duke pritur lajme të mira që mos me pas më, domethënë viktima edhe që më u rregullu sa më shpejt gjendja atyre që janë jashtë. Momenti më i bukur i vitit 2019 është definitivisht kur konga të dua i ka kalu edhe kufit shqiptar. Muna me cek për 2019. Maj keq kisha mi cek përveç tërmetit, aja nuk diskutohet, është edhe momenti me një darsëm kur ka pas ras vdekje, dhe më thonë gjatë manifestimit dasmës. Momentet bukra ka pas plët, po nuk kisha me vequ diçka shumë special, me qenë se unë ma shumë kom qenë angazhu me rrëth familjes, i kom fëmijët e vegjel, ende në muzikë kom punu diçka disa këngë të reja, po diçka konkretës kisha vequ. Jo, s'ka pas, fatmirësisht, sepse para dy vite, dhe më thonë ka qenë ai momenti ma i keq kërë ka ndru jetë baba jem, dërsa vjetë, jo, shëqër zotit, u ka një viti qetë, jo dhe shumë me angazhime po flasë në muzikë, jo shumë, ka qenë ma i qetë, kom punu ma shumë intenzim studio, dhe më thonë, kom punu ma shumë programe, projekte, treja me pas kongë, treja ma shumë ka shku koha në studio, bashkë me Arbasin, që aty kemi qenë fokusum, edhe kështu në emisionet ndryshme, udhtime ka pak, kështu, ka qenë. Për vitin 2019, ka shumë momentet bukra që ka pas, që kemi kalu, po me vequ diçka nuk kemi ka di. Shumë ka pas. Një për vite matë mira, mu i me thonë, mu dhe bashkë ekipës tëmë që kemi përjetu. Kisë më lakë se tragedia që ka qenë Shqipëri e tërmetit, ajo ka qenë për mua dhe për këtë qështin temë, për familjen temë, që më ndikë keqë. Momenti më i bukur i 2019-ës ka qenë një moment në karrierë ku kënga Marinela pati një shpërndarje shumë të madhe dhe ishte një hit që u dëgjua gjithë verës në Shqipëri. Nuk kam patur momentet hidhura dhe shqyqyrë zotit nuk dua që të kemi. Momenti më i bukur për vitin 2019 është albumi me Kovera, të cilin e kam lansu këtë vitë. Edhe jëmë t'ja pa shumë hajrin. Faleminderit krejtve, faleminderit Zotit, që gjithmonë po më përkrani. Pres shumë dashni prej juve. Respekt. Moment t'i dhur këtë vitë s'kom pas, me fitin im konë shumë mirë. Dishka me vequn nuk di, kështu që ishala shkon që shka shku deri tashtë, edhe dhe t'i meni zeta. Njetë
si Muhamed dhe për mu momenti më i bukur i vitit 2019 ka qenë lindja e Binit, e nipit djalit motrës Njomzës. Kemi pas shumë momente të bukura normal gjatë tën vitit. Po ajo është domethënë ka qenë ajo gëzimi kulminant i krejt familjarëve tonë, edhe për mu njëjtë. Kështu që kjo, një më konë si vjetë një teze shumë e lumëtër. Për deri sa e kemi shëndeti, nuk besoj që momentet tjera do të mi marë si të hidhuna, po edhe patë mirësisht nuk kemi pas asi momente, ishalla nuk kemi as na, as kërkosh momente t'i dhura dhe tash në vitin 2020, kru që nuk ka diqka që muj me cek. Viti, momenti ma i bukur i vitit 2019, momentet bukra kam gjdo dit kur qohna pe gjumit, që marë frym edhe i qeli sytë dhe qem shnësh e mirë, edhe kisha pas qef krejt shqiptarët këtë do në botë qenë, mu që u gjdo dit, edhe me shëndet. Momenti ma i keq është, se kisha pas qef mu futë në momentet këqia heq, momentet ma të këqia të viti 2019, jënë ngarkesat, lodhjet, rrugt, udhëtimet, streset që i kemi na, që menoj njerës që i kemi shumë të letë profesionin, qëto e në momentet këqia tjera, s'kom jam shumë i fort, si që kështë i përbaloj momentet e këqia. Kisha pos qefë edhe mu fri pak për këtë veshjen teme që i ma ka bo lavisat, kucat, mishën, edhe këtë kompletin tem, edhe juroj vitin e ri këtë shqiptare këtë që. Momenti ma i bukur, besoj që për mu është që tri vite kom fillu me këndu, po kjo vit ka qenë shumë i mbarë për mu, për karjerën tem, edhe është të shku të vazhdu të afirmu, jëmë të afirmu si këngëtare, edhe po kom përkrahje shumë të madhe edhe prej kolegve, edhe prej gjithve, kom shumë mesazha, kom pëndina shumë mirë, edhe besoj që kjo vit ka qenë shumë i mirë për këtë arsye. Momentin më të keq për vitin 2019 më i me qujtë fatkeqësinë që ndodhi në Shqipëri. Nuk isha pas dëshirë në asnjë vend në botë me ndodhë kësi gjana, po sidomos edhe të na që kemi pësu shumë fatkeqësi si Kosova, tash edhe Shqipëria, edhe jam di shumë keq. Momenti më i lumtur dhe më i bukur në vitin 2019 për mu ishte momenti kur lindi nipi, Bini, u gëzum krejt familja, jo veçon, do me thonë, kjo ishte gëzimi jonë për vitin 2019. Momentet këqia që e vlenë me cek nuk kemi pas shyqyr zotit, e për gjana tim të dvogla janë gjana që nuk e vlenë, po diçka madhore jo. Po kemi shumë momentet të bukura, po do të kisha vequ atë në Amerikë me 17 shkurt që ka morë pjesë. Ka qenë me të vërtet një mbrëmje për më së haruar në Dallas, edhe për mua mund të veqoj kështu që ka qenë ai momenti më i bukur për 2019. Momenti më i hidhur pa dyshim që për 2019 ka qenë tërmeti në Shqipëri, cili me të vërtet nga ka hidhëru shumë, edhe shpesoj që mos të ndodhe më, edhe pse janë atë punë që nuk i dinë asë njëri, mund ndodhin, po ky ka qenë definitivisht momenti më i hidhur për mua dhe besoj që për gjithë shqiptarët ku do që janë. Ka pas shumë të mira këtë vetë, të pas parasysh shërimin e babës te, që është shumë mirë, kjo ka qenë gëzimi më i madhë në familjen tonë për këtë vetë. Thank you.
Po, tregova faktikisht që jemi gëzu që tash është mirë, e maj hidhuri ka qenë, dhe më thonë, vetë smundja e babës tem, që jemi shqetsu të gjithë, edhe që ka vujtë bajagi me një smundje jo të letë, të rondë, edhe aja ka qenë, dhe më thonë, momenti maj keq në këtë vit që kemi pas nasi familje. Shëndetje nga një merë Bajrami, si çdo vit tjetër dhe këtë vit me shumë sfida, me shumë punë, po kisha vequ, kam bo, dhe më thonë, kam pas shumë levizje, po kisha me vequ si moment ma të gëzushëm për mu dhe për këtë familjen, kemi dalë me një shtëpi të ri. Për vitin 2019, momenti më i keqë që kisha me cekë, keq, s'po mi me thonë keq, momentën është ta diçka ka posë trubëll, apo për me cek, për keq. Nuk kam që ka me thonë. Keq jo, ka posë trubëll ta diçka, më për momentët të këshia s'ku më posë këtë vetë. Për vitin 2019, vit në gjarët më të bukra për mu, nuk du me folë për vetën, ndesha me folë pak për përfaqësuesin e Kosovës që na ka gëzuar me shumë ndeshje të mira edhe kanë qenë emocione të papërshkruame për këtë vit. Momenti më i hidhur është kjo në fundin e vitit tash që ndodhi ngjarja në Shqipëri. Unë edhe një herë ju them nga zemra që me të vërtet ka qenë diçka që unë kam ditë që ka ndodhë edhe ma heret gjana të tila dhe me thonë drojë tona, mirë po ka që vete për jetum dhe vete po me sytë ton. Nga zemrë ju ngërë uroj edhe njerë ngushtimet e mjetë për zemrëta, atyre që i kanë humë më të afërmit dhe besoj e shpresoj e gjusë zostin që të mos ketë kur ma në drojë tona kësi nxarje, po të kemi vetëm festa gëzime. Ke pushu mjaftushëm? A jetu një rahat? A ki nevoj për me dëgju muzik të mirë edhe muhabete interesante? Valjena të këshyrë o plabi parë. Erra në kesh të këshyrë për njaj si vjetë, si si vjetë. Të ke funit është fest, ja vlena po? A, se harova. Me këshia keni problem? Po këshim! Hajde këshim! Hajde këshim! Hajde këshim! Hajde këshim! Hajde këshim! Na tranut lo, kemi fmije, dojmë e fletë pak... Po s'fa fletë, la i le me tranë. Harroni të gjitha dhe rezervoni kohën tuaj për transmitimin e datës 1 janar në KTV. Pop Labi Party ju prezanton programin festiv për vitin e ri. Bëhuni gati për përjetimin e vërtet festiv nga shtëpia më e ngrohtë televizive. Pop Labi Party, muzikë. Pas gote na shkojna. O mor besniko, qaj me lote. Vjen tu pani, tu panji, jeri mos të në të dora. Hynë vale, o muj Kosovare. Muabete humor pa fund. Për cedur me atmosferë festive që përjetohet një herë në vit. Nise një vitin me programin e duhur. Gëzuar nga Op Labi Party. Pop Labi Party. Shok shok na po knojm, Pop Labi po festoj.
Se hu son të ti moj zemër grata Da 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 zanar, oj da da shire O mbosna i kotat, shero me shërve Ti gjithmon je një pikloti Në gjëllat e kushtë soli Dhi me shpirti ku nuk trete të je një që flet Dordete. Edhe kjo natë me harem Këtu të knem Ne me shqin ton Të qithë kanë ben Po ka po halakom Edhe piskom Shpo ti e cer Ku shkon bedon Vin një herë dhe ku e voj Ljudia pra në ver Se pëti sa i mjerë Vin një herë Me të morër O mërë besni Qaj me lotë, e man me mbesnit, kur lujshi me tope O moro beto, qaj me lotë, e man me ndrobe, kur lujshi me tope Shqipëri me dua se jam, Shqipëtar, Kosovë me dua se jam, Kosovat atmosferën e cila mbretroi pikrisht edhe prapaskenat e Opla Biportit, por gjithashtu i pam edhe gjitha mesazhet, edhe gjitha urimet apo më me thon kështu secili për jetimin e vitit 2019, edhe më të mirën edhe më të keqen. Po, më me thon lirisht shikojse koha vizionit sepse një atmosferë e bukur do të jetë pikrisht me datën 1 në koha vizion me Opla Biportit.
akoma kemi për të shikuar, akoma kemi për të shikuar, edhe pse e shikuam vetëm pjesën e parë, pastaj bllokun e marketingut, jemi sërish bashkë e këto momente është një atmosferë krejtësisht tjetër që vjen që lidhet kombinim nota e parë edhe nota e dytë e Oplabi Partit. Po e shpjegoj për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin. Sepse nota e parë është gjiru gjithçka në skenë, por nota e dytë është gjiru paksa më ndryshe, në një ambient familjar, në një shtëpi të improvizume, ku faktikisht jemi si një familje e madhe ku e shikojmë Oplabi Partin edhe gjithve na ka zonë vit i ri me bigjama. Edhe po e shohim, po e komentojmë. Në më tonë natën e parë, ku qka kënoj, qka boni, na vjen kujshia, ankohet për zonin, vjen kujshia, hyn mrenda, ka kujshi që vjen edhe që ullet faktikisht edhe nuk qohet prej me shku gjatë natës, po që ndron gjatë tërkohet, që tërkohet, zatë, u qova, po rrin, vazhdojnë me ndajt. Kështë e diçka e bukur është interesante, në më tonë, faktikisht jam mundu që këtë vit me pas komplet dy koncepte. Koncepti që si duket në televizion, edhe koncepti si e përjetojnë një familje, për shemë, duke e shiku e duke e komentu, Oplabi Partin. Kështë që e shohim pjesën tjetër, natën me bijama në shtëpi, ku në faktikisht edhe gjitha ta që cilet ishën, realizun ka një intervjiz bashkë me Guzonin. E ndjekim bashkë. A ke pushu mjaftushëm? A jetu një rahat? A ki nevoj për me dëgju muzik të mirë edhe muhabete interesante? Valjena të këshyrë o plabi partë. Nero në kesh të këshyrë për njaj si vjetë, si si vjetë. Të ke funit është fest, ja vlena po? A, se harova, me kojshia keni problem? Po, kojshim! Hajde kojshim! Hajde kojshim! Hajde kojshim! Hajde kojshim! Hajde kojshim! Na tranu të loa kemi smije, dojmë e fletë pak... Po s'fa fletë e laj le me trafen. Harroni të gjitha dhe rezervoni kohën tuaj për transmitimin e datës 1 janar në KTV. Oplabi Party ju prezanton programin festiv për vitin e ri. Bëhuni gati për përjetimin e vërtet festiv nga shtëpia më e ngrohtë televizive. Oplabi Party, muzikë. Muabete humor pa fund, për cedur me atmosferë festive që përjetohet një herë në vit. Nise një vitin me programin e duhur, gëzuar nga Oplabi Party. Pema, abdil ma si nuk qele dritoria, s'kom qa...